Përshëndetje nxënës. Mirë se po takohemi. Sot në lëndën e matematikës do të mësojmë një sinë mësimore, spritja e numrave deri në 20, ushtrime. Nxënës, sot pra do të ushtrojmë, do të bëjmë disa detyra me zbritjen e numrave të ndryshëm. Po shikojmë tek figura e parë. Shohim dhe numrojmë. Sa ananas janë gjithsej? 1, 2, 3, 4. Minus 2 janë larguar, pra shikojmë ku kemi aty tek rreti, sa na kanë mbet? 2. Vazhdojmë tutje, numrojmë dredhësat. Kemi 2 dredhësa, minus 1, sa na mbesin? Ju lumë, pra na mbetet 1. Shikojmë tek mollët, numrojmë të gjitha, 1, 2, 3, 4. Qenë kanë 4, minus 3, sa na mbesin? Në mbetët 1. Vashdojmë tutje. Numrojmë limonin. 1, 2, 3. Pra qenë kanë 3 limona. Nga këta 3 limona, 2 i kemi larguar. Sa në kanë mbetur? Jo lumë, pra në kanë mbetur 1. Vashdojmë tutje të këfigura radhës. Numrojmë sa rosh kemi. 1, 2, 3, 4, 5. Minus 2, sa në mbesin? 3. Vazhdojmë tek figura e radhës, numrojmë 1, 2, 3, 4, 5. 5 minus 1, sa në mbesin? Në mbesin 4. Ju lumë. Shikojmë gjethet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I numruam 6 gjethet. Minus 1 gjethet, në kam betur 5 gjethet. Vazhdojmë tutje, numrojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra, qenë kanë 8 qekana, kemi zbritur 4 për i tyre, në kanë betur 4. Vashtëm tutje, numrojmë lapsat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, qenë kanë 6, minus 5 i hekum, pra i zbresim 5, në mbetet 1. Numrojmë raketat. 1, 2, 3, 4, qenë kanë 4 raketa. Minus 2 fluturuan, pra dhe sa në kanë betur? Jo lumë, pra në kanë betur edhe 2. Shikojmë të këfigura tjetër. Kemi 3 breshka. 1, 2, 3. Minus 1 është larguar, sa breshka në kanë betur? Jo lumë, pra në kanë betur 2. Numrojmë yjet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra qenë kanë 6 yje më njërë të kuqe. Ka këta 6 yje, ne zbresim 3, pra i largojmë 3, edhe sa yje në mbesim? Në kanë betur edhe 3 yje. Vashtojmë tutja. Shikojmë. 15 minus 3, sa në mbesim? Jo lumë, pra 12. Po në qovë se kemi 12, i largojmë 6, pra 12 minus 6, sa në mbesim? Në mbesin 6. 18 minus 8, 10. 13 minus 5, 8. 19 minus 7, 12. Vazhdojmë të këfigurat e tjera. Shikojmë, kemi 4 pëm, 4 minus 2. Kemi larguar, pra dhe sa pëm në kanë betur? Në kanë betur edhe 2. Shikojmë hënën dhe numrojmë 1, 2, 3, 4, 5. Pra, qenë kanë 5 hëna. 5 minus 3, sa në mbesin? Në mbesin 2. Po në qofë se kemi 9 minus 3, sa në mbesin? Ju lumë, pra, në mbesin 6. Numrojmë figurën e radhës, pra më të kaltër, ku kemi karoca për bebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qenë kanë 7. 7 minus 5, në mbesin 2. Numrojmë mbëlsirat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, qenë kanë 8 mbëlsira. Ka këto të të mbëlsira, 4 i kemi ngrën, edhe sa në kanë betur? Në lumë pra, në kanë betur edhe 4. Numrojmë duart. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qenë kanë 6 duart. Nga këto 6 duart,
Një dorë e largojmë dhe sa në ambesin. Ju lumë pra në ambesin edhe 5. Numrojmë dhuratat. 1, 2, 3, 4. Qenë kanë 4 dhurata. Minus 3, ja kemi dhuruar dikujt. Edhe sa në kanë betur? Ju lumë pra në kanë betur edhe 1. Kishim 4 dhurata, 3 i dhuruam njerëzve, pra personam që ne dëshirojmë t'i dhurojmë, dhe në kanë betur edhe 1. Numrojmë aparatat fotografik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, që në kanë 7. Minus 2, i largojmë, sa në ambesin? Në ambesin 5. Numrojmë njerëzit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Minus 7 janë larguar, edhe sa kanë betur? Fra kanë betur, edhe 3 njerëz me ngjyrë të katër. Numrojmë prapë figurën tjetër. Kemi njerëz me ngjyrë tjetër. 10 minus 2, sa në ambesin? Pra kanë qënë 10, 2 janë larguar, në kanë betur edhe 8. Zanës, besoj që tani keni hapur librin dhe jeni gati që të fillojmë me kërkesën e detyrës së parë. Po i shikojmë një bashk numerik. Numrat në bashk numerik janë ka 0 deri në 20. Ne zbresim 9 minus 5, sa në ambesin? Pra shikojmë, fillimi shigjetës është tek numri 9 minus 5, koka shigjetës është tek numri 4, sepse 9 minus 5 në ambesin 4. Bashdojmë tek detyra tjetër. 19, pra është fillimi shigjetës, minus 5 i kem zbritur, edhe sa në kanë betur? Në kanë betur edhe 14. Koka shigjetës tregon që rezultati është 14. Bashdojmë tek detyra e radhës. Tek detyra e dytë të zbresim. Ka 2 numra, 18, minus 8, minus 4. E gjetët, në mbetën 6. 14, minus 4, sa në mbesin? Ju lënë pra 10. 10, minus 3, në mbesin 7. 16, minus 6, sa në mbesin? Po pra, në mbesin 10. 10, minus 5, në mbesin 5. Po në qovë se kemi 11, minus 1, sa në ambesin? Jo lëmët, minus 6, në ambesin 4. 15, minus 5, në ambesin 10, minus 2, 8. 17, minus 7, në ambesin 10. 10, minus 9, në ambesin 1. 12, minus 2, 10, 10, minus 1, 9, 13, minus 3, 10, 10, minus 7, 3. Po në qovë se kemi 19, i largojmë 9, sa në ambesin? 10, jo lëmët, 10, minus 4, në ambesin 6. Vazhdojmë të detyra e 3, 6, minus 3, në ambesin 3. 16 minus 3, 13. 5 minus 4, në ambesin 1. 15 minus 4, 11. 7 minus 3, 4. 17 minus 3, 14. 6 minus 2, në ambesin 4. 16 minus 2, 14. Më vazhdojmë tutje. 6 minus 1, sa në ambesin? E gjëtët? Jo lëmët pra, 5. 16 minus 1, 15. 9 minus 0, 9. 19 minus 0, 19. 5 minus 3, 2. 15 minus 3, 12. 8 minus 2, 6.
Bet 18 minus 2, 16. Vazhdojmë tek detyra e radhës. Numrojmë radhët. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pra qenë kanë sa radhë, ti gabova që të pektej. Numrojmë radhët me ngjyrë të kuqe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Qenë kanë 10 radhë. Nga këta 10 radhë, ne do të zbresim sa që ndryshimin të fitojmë 7. Ju lëmë pra 3, 10 minus 3, barabart me 7. 20 minus sa duhet të zbresim që të arrim ndryshimin pra 17. 20 minus 3. Pashtojmë tute 10 minus cili është ai numër që të fitojmë numërin 4, pra. 10 minus 6, 20 minus 6, barabart me 14. 10 që sa du t'ja zbresim që të arrim rezultatin 5? 5. Po 20 që të arrim 15? 5. Po 10 që të arrim 3? 7. 20 minus 6, barabart me 13? Minus 7. 10 minus 6 e barabart me 6, 4. 20 minus cili është ai numër, barabart me 16, është numëri 4. 10, cili është ai numër, që kur ta zbresim, a jep numërin 8. Pra, është numëri 2. 20 minus 2, 18. 10 minus 3, 19, 7. 20 minus 3, barabart me 17. 10 minus 8 është barabart me 2. 20 minus 8 është barabart me 12. 10 minus 10 barabart me 0. 20 minus 10 është barabart me 10. Besoj që dhe ju tani keni plotësuar librin dhe vazhdojmë tek detyra e radhë. Zbresim pra, 10 minus 2, në mbesin 8. 10 minus 4, 6. 10 minus 3, 7. Vazhdojmë me numrin tjetër. 9 minus 2, 7. 9 minus 4, 5. 9 minus 3, 6. 8 minus 2, 6. 8 minus 4, 4. 8 minus 3, 5. Pashtojmë me numrat e tjerë. Zbresim. 7 minus 3, 4. 7 minus 2, 5. 7 minus 1, 6. 6 minus 3, ju lomët 3. 6 minus 2, 4. 6 minus 1, 5. Pashtojmë me numrin 5, 5 minus 3, 2, 5 minus 2, 3, 5 minus 1, 4. Dhe detyrat tjera punoni nga dalë së bashku me prindërit. Deri në takimin tjetër, miru pafshim.